që ndjema e rëndë nga kjo nuk ka ku shkon më. Nuk ka gojt flakë, sa të themë shumë mund të i tha kjoj. Një, nuk dim qëfar të themi. Ata kanë vite që jetojnë jashtë, apo e? Ata kanë vite, neve e kemi kolegë, e kemi shokë, kam punuar me të, edhe di që nuk konë që... E ka marë. Që e ka marë. Që është lidhur me të, u bëri... Dokumenta u bërë e nisi atje, për si që përpiqet çdo print për mirë për fëmijën, ndodhi kjo që ndodhi që nuk dim qa të themi dhe neve. Shumë erën. Ska më erën. Nuk ka më erën. Në një moshë shpjekurie, ti ki një riu, është e pa përshkushme, e pa matëshme. Dini të kishin konflikte, s'kishin konflikte me një vitjeve? Po ata kanë jetuar jashtë dhe problemet, në da i ka hequr familja i ati e jema. Kanë pasur probleme, si që thonë këtu këta në të. Kanë pasur probleme, po për hatër të fëmijëve, ajo sakrifikoj. Sakrifikoj sa da dhe jetë. Për një këtë shumë. Qa s'po të gjenë, të s'po shikojnë, po të prashin. Që ndje më e rëndë nga kjo nuk ka ku shkon më. Nuk ka gojt flakë, sa të themë shumë mund të i tha kjoj. Një, nuk dim qëfar të themi. Ata kanë vite që jetojnë jashtë, apo e? Ata kanë vite, neve e kemi kolegë, e kemi shokë, kam punuar me të, edhe di që nuk konë që... E ka marë. Që e ka marë. Që është lidhur me të, u bëri... Dokumenta u bërë e nisi atje, për si që përpiqet çdo print për mirë për fëmijën, ndodhi kjo që ndodhi që nuk dim qa të themi dhe neve. Shumë erën. Ska më erën. Nuk ka më erën. Në një moshë shpjekurie, ti ki një riu, është e pa përshkushme, e pa matëshme. Dini të kishin konflikte, s'kishin konflikte me një vitjeve? Po ata kanë jetuar jashtë dhe problemet, në da i ka hequr familja i ati e jema. Kanë pasur probleme, si që thonë këtu këta në të. Kanë pasur probleme, po për hatër të fëmijëve, ajo sakrifikoj. Sakrifikoj sa da dhe jetë. Për një këtë shumë. Qa s'po të gjenë, të s'po shikojnë, po të prashin.